që ka delle produzioni lokali. Ambasadori italisë në Shqipëri Alberto Cutillo ka kërkuar nga qeveria shqiptare që të rrisë mbështetjen për sektorin e bujqësisë me qëllim ruajtjen e vlerave të produkteve tipike shqiptare. I pranishëm në një aktivitet në kuadër të javës së kuzhinës italiane në botë, Cutillo ka thënë se vetëm mbështetja konkrete ndaj këtij sektori do mund të rrisë import-eksportet mes Shqipërisë dhe Italisë. Unë besoj se Shqipëria, përveç se të modernizojë sektorin bujqësor, duhet që të rrisë edhe sipërfaqen mesatare të tokave bujqësore që janë shumë të rëndësishme e nuk duhet të humbasë vlerën e jashtëzakonshme që ka me produktet lokale. Unë mendoj se dy vendet tona kanë mundësi të mëdha për të punuar së bashku edhe në këtë sektor. Cutillo u ndal edhe në intensifikimin e bashkëpunimit mes dy vendeve, ku në këtë drejtim shumë shpejt pritet që Bashkia e Tiranës dhe Parmës të punojnë për këtë çështje. Ne betim shumë të hapur për të pasur mundësi që të bashkëpunojmë në nivel qytetësh gjithmonë më shumë me sa më shumë qytete italiane, me Parmën mbi të gjitha, pasi besojmë se kemi shumë për të mësuar në secilin prej fushave të ekselencës së Italisë. Sipas të dhënave të fundit, 43% e eksporteve të Shqipërisë shkojnë në drejtim të Italisë, ndërkohë 49% e importeve në Shqipëri vijnë nga Italia.